Një histori e pazakont, macja nxënë se rregullt në shkollë. Duke marrë në konsiderat metodat të pazakonta të mësimdhënies, një mësuese nga Izmiri ka vendosur që të lejoj praninë e macës tombi në klasë dhe në këtë mënyrë të rris interesimin e fëmijëve për shkollën. Macja, të cilën në fillim fëmijët e ushqenin në oborin e shkollës duke u përshtatur me ta, filloi të shkojë edhe në klasë dhe kështu u bë një nga nxënësit më të rregullt. Tombi, si që thrasin fëmijët, filloi lirisht të ecë mbi bangat e shkollës. Kur ajo fle, fëmijët përpiqen të jenë sa më të heshtur dhe të dëgjojnë me kujdes mësimet në mënyrë që të mos e zgjojnë mikun e ri. Mësuesja ka vënë re se disa nxënës filluan të vinin më herët në shkollë, vetëm që të kalojnë pa kohë me Tombin. Ajo ka vendosur të marrë lejë nga administrata e shkollës që të pranojnë Tombin në klasë. Janë bërë të gjitha vaksinat e nevojshme, ndërsa ajo është nxjerrë dhe një pasaport. Megjithatë, njëri nga prindrit ishte i shqetësuar për higjienën në klasë. Prandaj, macja është larguar. Derën në shtëpi si e hapi mësuesja, por ajo nuk u përshtat me kafshët e tjera në shtëpi. Dhe për kthimin e saj në klasë u përfshin dhe autoritetet, dhe macja tani përsëri ndjek mësimet. Mësuesja ka thënë se Tombi dallon nga 9 macet e tjera që fëmijët ushqejnë në oborin e shkollës. Nxënësit janë bërë më të kujdesshëm kur Tombi u kthye. Më para ta vraponin nëpër klasë dhe bënin rëmuj. Por që kur erdhi macja, fëmijët përpiqen të mos e zgjojnë, duke mos vrapuar dhe duke mos ngritur zërin për ta shqetësuar, tregon mësuesja. Një nxënëse ka thënë: "Jam e lumtur për kthimin e macës Tombi në klasë. Macja çdo mëngjes shëtit mes bankave dhe na përshëndet. E përshëndes edhe unë dhe ajo vjen dhe flet tek unë. Ne do t'i bëjmë një shtëpizë në oborin e shkollës për të qenë e sigurt", ka thënë vajza. Selem Bagdemi ka thënë se ishte shumë e pikëlluar kur Tombi ishte detyruar të largohej. "Mirë po tani jemi shumë të lumtur për kthimin e saj. Kur fle, nuk duam të zgjojmë", ka treguar vajza. Fal Tombit, paqja erdhi në klasë. Macja është shumë e ëmbël dhe ka 4 muaj e gjysmë që rri me ne. Asaj i pëlqen të qëndrojë tek ne. Nuk na shkakton ndonjë dëm. Jemi shumë të lumtur që ajo u rikthye sërish", kanë treguar fëmijët.